legitimimi plot i tyre nuk mund të ndodhë. Për të diskutuar nga kryetarja e Komisionit për Legjislacion, Mandate dhe Imunitete, zonja Albulena Agjiu. EBS është e përfaqësuar me zonjën Katarina Grgbeska dhe zonjën Izjet Kut në bashkangjitën i sot. Fillimisht kjo marrëveshje së Brukselit dhe procesin e integrimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve serb politike dhe pastaj do t'ua përcjellim fjalën të gjithë panelistëve dhe ta hapim diskutimin. Atëherë fjala është mirë nëse ka mundësi që do të në rastet e ndryshme ne kemi dëgjuar të kritikuar marrëveshjen e asociacionit. Atë është një rast on the long call that is now in December. Republika e Kosovës sot e ka të shtyrë sistemin gjyqësor në ato katër komunat e Republikës së Kosovës. Pra, për 10 vite ne s'kemi arrit, s'kemi pas mundësi në asnjë rrethon që ta instalojnë sistemin tonë gjyqësor edhe në ato katër komunat e Republikës së Kosovës. Pra, kemi qenë të cunguar realisht dhe pjesa veriore ka qenë një pjesë ku ka lulzukrimi dhe ku janë ngërshëtu gjitha aktivitetet që vetëm të lishme s'kanë mujtë me qenë. Dhe realisht, ne në bazë 10 viteve në përmjet një sistemi, në përmjet dialogut, pra ne kemi arrit që ti integrojmë edhe gjyqtarët të komunitetit sërb në ato katër komunat e Republikës e Kosovës, të cila e shëtë diçka që shumë pozitive. Edhe në qështën e ligjin për noterin që tashme e ka kalu më pak vetëm kërkohet dhe leximi final, sepse edhe amandamentet ju në votu gjitha në leximin e dytë, unë e presë që ta dyfishojmë numrin e noterve, ta trajtojmë të çështje edhe për komunat veriore, sepse nuk kanë qenë të pakta komunat kërkesat edhe të kryetarëve të komunave në veri të Kosovës, edhe të qytetarëve ndryshme të bizneseve që të kemi noter të cilët do të ushtrojnë veprimtarinë e tyre edhe në atë pjesë të Kosovës. Në fund, konsideroj që suksesi ynë është që ne kemi arrit të ashtrim sistemin tonë gjyqësor në atë pjesë të Kosovës. Dhe kemi arrit në mos jashtë zakonisht të madhe, në mos të 100%, të shpërbëhen strukturat paralele që ka qenë pengesa kryesore e i zhvillimit dhe integrimit të asoj pjese në kuadrë të sistemi tonë gjyqësore, prokurorial, policor, e kështu me radhë. Për ne ka qenë e papranueshme që negociatat e Brukselit me Serbinë të merren përfaqësuesit e institucioneve drejtësisë dhe ne e kemi kundërshtuar për faktin se ka qenë një goditje për sovranitetin e Republikës Kosovës që të flitet për çështjet e tona në negociatat të Brukselit. I gjithë ky proces integrimi të gjyqtarëve të prokurorëve ka qenë një proces komplet fals, jo transparent. Atje bëheshin pazare se kush të instalohet në gjyqësor, madje me etni të veçanta, si që tuhej në marveshje, kryetari gjykatës duhet jetë serb. Kjo është shpërputhje me kushtetutën e Republikës Kosovës, parimet kushtetuse. Kompetencën për shtrirje të sovranitetit, në këtë rast drejtësisë dhe funksionalizimin e institucioneve drejtësisë në veriun e vendit tonë, kompetencë ka qenë qeveria, gjithësisht ministria përkatëse, këshilli gjyqësor dhe këshilli prokurial. Nuk kemi pasur nevojë që të bëjmë pazare me Serbinë në emër të shtrirjes sovranitetit. Sot gjykata në veri janë plotësisht funksionore dhe shtrojnë jurisdiksionin e tyre të rregullt dhe ofrojnë të gjitha shërbimet gjyqësore sipas legjislacionit të aplikueshëm të Kosovës. Gjykatat kanë kapacitete të mjaftueshme njerëzore, duke përfshirë gjyqtarë dhe stafin mbështetës administrativ. Si fund me konkursin e fundit për rekrutim në pozita gjyqësore kemi zgjedhur po më tej një proces rekrutimi të 7 gjyqtarë të rinj nga komuniteti serb, kësaj duke përmbushur obligimet nga kjo marrëveshje. Jemi duke bërë përpjekje që të sigurojmë numër të mjaftueshëm të përkthyesve me qëllim që palët të mësohet po dhe gjyqtarëve që gjykimi bëhet në gjuhën të cilën ata e kuptojnë. Ka qenë sfiduese ndarja e lëndëve, ashtu siç u theksua, mirë po shku momentalisht me një zgjidhje të përkohshme që edhe ndarja e lëndëve të bëhet në bazë të njohjes së gjuhës. Marrëveshja e Brukselit për integrimin e sistemit paralel në sistemin e unifikuar të drejtësisë në Kosovë është e rëndësisë primare për sigurimin e sundimit ligjit, për sigurimin e barabarësisë së palëve në procedurë, për sigurimin e së drejtës së qytetarëve për të pasur qasjen drejtësi. Ne si Këshill Prokurial i Kosovës konsiderojmë se i kemi plotësuar
apo i kemi zbatuar marveshjet e Bruxellit, kemi integruar non prokuror serb në prokurinë themelore të Mitrovic, kemi integruar një prokuror në prokurinë apelit dhe nga një prokuror në prokurinë themelore Prishtinë, Prizaj, Gjilan dhe Pej. Mendoj që është arritur një punë shumë e madhe dhe që është domethënë është punuar shumë dhe janë adresuar shumë sfida dhe shumë probleme të cilat janë pasur gjatë procesit të integrimit. Gjyqtarët dhe prokurorët e Veriut po insistojnë që ndarja e lëndëve të bëhet në baza gjyqësore dhe në bazë të etnisë së palës. Një ndarje e tillë e lëndëve është kundër parimit ligjor esencial të ligjit të ndarjes së lëndëve në bazë të që bëhet në bazë të parimit të rasisë. Dhe njëjta krijon gjyqësi monoetnike ku kriteri subjektiv suprimon kriterin objektiv, e që në këtë rast është ligji. Raporti ju ngjen se ka logjik në krijimin e një procesi për njohjen e vendimeve të strukturave paralele, mirëpo ky proces i njohjes do të duhet të kufizohej vetëm ndaj vendimeve për lëndët civile, si martesa dhe trashëgimia. Institucionet kosovare tani duhet të sigurojnë një gjyqësor thjesht dëgjuesor. Kjo nëse gjyqësori kosovar do të ruaj një unitet kriteri dhe jurisprudence. Kështu, pas përkthimit të lëndëve, duhet një përpjekje gjithëpërfshirëse për të siguruar unitetin e të gjitha çështjeve procedurale dhe përkthimin korrekt të legjislacionit kosovar në gjuhën shqipe, në gjuhën serbe në këtë rast.